Ministrat e jashtëm të vendeve të Bashkimit Europian lidhen sot për të diskutuar mbi negociatat me Tiranën dhe Shkupin. 4 prej tyre u kërkojnë kolegeve që të marrin një vendim të guximshëm për hapjen e procesit, pasi 2 vendet i kanë plotësuar kushtet. Komisioni i Venecias publikoi sot opinionin final mbi dekretin e presidentit të Republikës për anulimin e zgjedhjeve. Venecia thotë se presidenti nuk ka të drejtë të anulojë zgjedhjet dhe sa i veproi pa asnjë bazë ligjore, reagojnë Meta dhe mazhoranca. Opozita e quan të turpshëm gjestin ambasadorit të OSB-s që e ngriti gishtin disa protestuesve të zonës së Astirit. Mazhoranca thotë se opozita nuk duhet të nxjisë sulmet ndaj diplomatëve, ndërsa vetë ambasadori kërkon falje. Borxhi tatimor arriti në $1 miliard dhe 77 milion vitin që shkoi, ndërsa afro gjysma e tij zotrohet nga 50 kompani të mëdha. Kontrolli i lartë i shtetit thotë se rritja e tij vjen kryesisht nga moskryerja e pagesave nga tatim paguesit. Prishtina kërkon ekspert ndërkombëtar për të hetuar mbi dyshimet se 10 komisioner u elmuan gjatë numërimit të votave të ardhura nga serbët. Presidenti serb Vučić reagon duke quajtur këtë akt si një sajesë për të vjedhur votat. Shqipëria luan sot në transfert kundër Moldavisë. Portieri Strakosha është në pikpyetje pas gafës që i kushtoi kombëtares humbjen në ndeshjen me Turqinë. Trajneri i reja pritet të bëjë edhe ndryshime të tjera. Ju përshëndes, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni lajmeve të orës 15:30. Do të njihemi me informacionet më kryesore të kësaj të hëne 14 tetor. Me një letër të hapur, 4 vende anëtare të Bashkimit Europian i kërkojnë Unionit hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ata thonë se qeveritë e këtyre vendeve i kanë plotësuar kushtet e vendosura nga Bashkimi Europian dhe se tashmë është koha për të hedhur një hap të guximshëm. 4 ministrat e jashtëm të Bashkimit Europian, ai Çekisë, Slovakisë, Hungarisë e Polonisë, kërkojnë çeljen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në Bashkimin Europian. Ata thonë se këto shtete i kanë përmbushur detyrimet e lëna nga Brukseli. Nëse BE vendos nëse do të fillojë bisedimet e pranimit me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë, është e rëndësishme të theksohet se të dy vendet kanë përmbushur kriteret që BE përcaktoi për ta, duke vendosur reforma të ndërlikuara të brendshme. 4 ministrat e jashtëm shprehen se ky është një vendim i guximshëm që ndihmon jo vetëm këto dy shtete, por të gjithë rajonin. Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria janë duke pritur me padurim fillimin e një faze të re të procesit të integrimit në BE. Është koha për të marrë një vendim të guximshëm për të ardhmen, jo vetëm të këtyre vendeve, por edhe të gjithë Ballkanit Perëndimor dhe BE-s. Drafti parapraki konkluzioneve të Këshillit të çështjeve të përgjithshme të Bashkimit Europian përfshin hapjen e negociatave me Shqipërinë. Në draft, i cili mban datën 11 tetor, parashtrohen edhe kushtet për të plotësuar përpara se të nisin bisedime teknike mes grupeve të punës. Në draft thuhet se brenda 6 mujorit të parë të 2020-s duhet të jetë funksionale gjykata kushtetuese, gjykata e lartë dhe të ketë përparime në reformën zgjedhore. Komisioni i Venecias ka publikuar sot opinionin përfundimtar për sa i përket anulimit të zgjedhjeve të 30 qershorit nga presidenti i Republikës zoti Ilir Meta. Komisioni thotë se presidenti nuk ka të drejtë që të anulojë zgjedhjet dhe se ka vepruar pa asnjë bazë ligjore në vendimin e tij. Edhe në opinionin e tij përfundimtar, Komisioni i Venecias evidenton faktin se presidenti i Republikës kur vendosi të nxjerrë dekretin për anulimin e zgjedhjeve të 30 qershorit nuk ka pasur asnjë bazë ligjore apo kushtetuese. Në dokumentin prej 19 faqesh, ekspertët u referojnë të gjitha aneneve të kushtetutës ku përcaktohen kompetencat e kreut të shtetit dhe thonë se protesta e 8 qershorit dhe informacionet sekrete për djegjen e parlamentit nuk përbëjnë raste të cilat mund të çojnë në marrjen e vendimit për shtyrjen e zgjedhjeve, aq më shumë pa një konsensus politik. Komisioni arrin në konkluzionin se në mungesë të një dispozite ligjore për këtë çështje, presidenti mund të anullojë zgjedhjet për organet e qeverisjes vendore vetëm kur ka një gjendje lufte, gjendje të jashtëzakonshme ose katastrofë natyrore, por edhe në këto raste, masat e jashtëzakonshme duhet të bazohen në ligj. Edhe atëherë presidentit i duhet një vendim specifik, ad hoc, që është baza ligjore për të shtyrë zgjedhjet. Anullimi i zgjedhjeve është i mundur vetëm në situata që plotësojnë kërkesën për shpalljen e një emergjence, sidoqoftë rregullat e zbatueshme kushtetuese për situata emergjente nuk ishin shpallur në këtë rast. As nuk kishte një konsensus politik i cili do të lejonte krijimin e një baze ligjore ad hoc.
Edhe në opinionin final, Komisioni Venecias evidenton faktin se bojkoti zgjedhjeve nga një ose disa parti nuk përbën argument ligjor dhe kushtetues për të mos lejuar të tjerët të zgjidhen apo të zgjedhin. Anullimi i zgjedhjeve ndikon gjithashtu në të drejtat elektorale të njohura nga të drejtat ndërkombëtare të njeriut. Bojkoti elektoral nga partitë politike, edhe nëse ato përfaqësojnë një pjesë të rëndësishme të elektoratit, nuk mund të parandalojë zgjedhjet e rregullta. Përndryshe, këto parti do të marrin leva për të parandaluar plotësisht çdo zgjedhje. Gjithsesi, edhe pse thotë se presidenti nuk u mbështet në ligj, Komisioni Venecias nuk i vlerëson veprimet e tij si shkelje serioze që mund të çojnë në shkarkimin e metës. Në këtë opinion theksohet edhe një herë se është Kuvendi dhe gjykata kushtetuese që duhet vendosi për të. Do të jetë Kuvendi dhe në fund gjykata kushtetuese që do të përcaktojë nëse shtyrja e zgjedhjeve lokale përbën një shkelje të kushtetutës dhe nëse kjo shkelje është e një karakteri serioz i cili do të lejonte një fajsim të presidentit. Ekspertët e Venecias shprehen të gatshëm që t'japin opinionin e tyre për autoritetet shqiptare për t'u ardhur në ndihmë edhe më tej për këtë çështje. Por, presidenti i Republikës ka reaguar pas publikimit të raportit përfundimtar të Komisionit të Venecias, duke thënë se ai ka konfirmuar se presidenti nuk ka tejkaluar kompetencat që i përcakton kushtetuta. Por majoranca thotë se presidenti ka shkelur kustetutën dhe se procedura për shkarkimin e tij do të vijojë. Presidenti i Republikës në reagimin e parë pas publikimit të opinionit përfundimtar të Venecias, shpreh se ky dokument konfirmon qëndrimin e tij. Presidenti i Republikës nuk ka shkelur kustetutën dhe nuk ka tejkaluar kompetencat e veta kushtetuese. Presidenti i Republikës pati qëllim legjitim që synonte shmangjen e gjakderdhjes, mbrojtjen e pluralizmit politik, ruajtjen e stabilitetit dhe të kredencialeve demokratike të vendit. Kompetencat kushtetuese të presidentit nuk janë formale. Dekretet e presidentit janë në fuqi dhe nuk u sfiduan përpara asnjë gjykate. Zgjedhjet parlamentare kanë status më të lartë kushtetues se zgjedhjet vendore. Por ndryshe mendon shumica që duket e vendosur ta vazhdojë hetimin për kreun e shtetit përmes komisionit të posaçëm hetimor. Dhe nuk besoj që ka ndonjë mendje juristi në Shqipëri që kur thua që nuk je bazuar në ligj dhe në kushtetut, nuk do të thotë që ke shkelur kushtetutën. Komisioni i posaçëm hetimor ka kohën e mjaftueshme në dispozicion për të vijuar punën e tij. Brenda datës 8 dhjetor, Komisioni posaçëm hetimor duhet të ketë hartuar raportin që do t'i dërgohet Kuvendit. Nëse ai gjen shkelje, Parlamentit i duhen 93 vota për të shkarkuar presidentin e Republikës, por gjithsesi është gjykata kushtetuese ajo që ka fjalën e fundit. Para pak qastesh ka reaguar edhe opozita e bashkuar që përshëndet opinionin e Komisionit të Venecias që sipas saj rrëzoi planin antikushtetues të Edi Ramës për të uzurpuar institucionin e presidentit të Republikës. Në një deklaratë për mediat thuhet se Komisioni i Venecias konfirmoi se presidenti i Republikës nuk ka kryer asnjë shkelje të kushtetutës dhe se iniciativa qeveritare për shkarkimin e tij bie ndesh me kushtetutën. Politika ka reaguar ndaj një gjesti të pahishëm të ambasadorit të OSBE-s, i cili u ngriti gishtin disa protestuesve të zonës së Astirit, të cilët më pas i drejtuan thirrjet Shame on you. Përfaqësues të opozitës e kanë quajtur të turpshëm këtë gjest, ndërkohë që majoranca thotë se opozita nuk duhet të nxjisë sulme ndaj diplomatëve të huaj. Vetë ambasadori ndërkohë ka kërkuar ndjesë. Ky gjest as pak diplomatik i kreu të prezencës së OSBE-s në Tiranë Bernd Boshart. Ndaj thirrjeve Shame on you që hodhan disa protestues të Astirit teksa ai po kalonte pranë drejtorisë së policisë. Ka sjellë reagime në radhët e politikës. Përfaqësues të opozitës parlamentare dhe asaj jo parlamentare. Një zëri e kanë dënuar duke e cilësuar të turpshëm. Një gjest absolutisht shumë i ofendues për çdo njeri, jo aq më shumë për ne si shqiptar dhe unë e dënoj ata. Për mua, OSBE ka mërur funksionin e vet në Shqipëri. S'ka asnjë rol, përkundrazi mban vetëm në një anë politike. Një papjekuri, si një lloj adolescence, nëse mund ta quajmë kështu në psiqikën e këtij Boshartit, ose një gjest kolonizatori. Supremacia evropiane është kjo, lutem. Ndërsa deputetët e majorancës kanë preferuar të shmangin komentet dhe i kanë bërë thirrje opozitës të mos nxjisë sulmet ndaj ambasadorëve. Historia kur në Shqipëri sulmoheshin ambasadorët e Shtetit Bashkuar të Amerikës nga njëjta parti politike është një prej gabimeve trashanike të Partisë Demokratike, por është çështje e tyre. Ne nuk mund të shndrohemi në njerëz që zëm me gur, këdo
i cili nuk na përshtatet në interesa politike të ditës. Po unë nuk jam komentator ambasadorësh tash dhe nuk e kam parë gestin, me thënë drejtën. Vetë ambasadori Boshart pas thirrjeve të shumta në media dhe internet u kërkoi ndjes protestuesve. Përmes një postimi në faqen e prezencës në rrjetet sociale, Boshart shkruan se do doja t'u kërkoja sinqerisht falje atyre që mund të kenë fyer dje. Unë respektoj të drejtën e shqiptarëve për të protestuar paqësisht. Përpara Komisionit Pavarur të Kualifikimit ka dalë sot prokurori krimeve të rënda Besim Hajdermata, i cili ka pasur nënhetim dosje të rëndësishme vitet e fundit. Sa i përket pasurisë, KPK u shpreh se ai ka bërë deklarim të saktë në përputhje me ligjin. Ka burime të lishme për të justifikuar pasurinë dhe nuk gjendet në situatën e konfliktit të interesit, u tha në raport. Edhe DSIK ka konstatuar përshtatshmëri për vazhdimin e detyrës së prokurorit Hajdermataj. Gjithashtu rezulton se ai nuk është përfshirë direkt apo indirekt me personat pa përshtatshëm, edhe për aftësi profesionale nuk pati pretendime. Ndaj Hajdermatajt janë bërë 11 denoncime pranë KPK-s dhe 3 denoncimet raportuara në media online, ndërsa 3 denoncime janë bërë pranë ONM-s. Hajdermataj ka pasur në duar çështjen e ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri, dosjen 184, dosjen 339, si dhe dosjen Shullazi. Në 16 tetor, trupa e vettingut do t'jap vendimin për konfirmimin ose jo në detyrë të Hajdermatajt. Këshilli i Emërimeve në Drejtësi i ka dërguar sot Parlamentit 4 kandidatura për 2 vende vakante për në gjykatën kushtetuese. Kandidatët janë Elsa Toska, Besnik Muçi, Arta Vorpsi dhe Fiona Papajorgji. Aktualisht pjesë e gjykatës kushtetuese është vetëm një antar, ndërsa prej 2 vitesh ky institucion është jashtë funksionit për shkak të vettingut. Gjykata kushtetuese përbëhet nga 9 antar, 3 zgjidhen nga kuvendi, 3 nga presidenti, si dhe 3 nga gjykata e lartë. Djali i ish prefektit të Shkodrës, Paulin Radovani, është arrestuar në Paraguaj. Ndaj tij kishte një urdhër arresti ndërkombëtar pasi akuzohet për mashtrime me shuma të mëdha. Është arrestuar në Paraguaj Elton Radovani, djali i ish prefektit të Shkodrës, Paulin Radovani. Sipas mediave vendase, ai është prangosur në datën 3 tetor në një autostradë të kryeqytetit. 31 vjeçari ishte në kërkim ndërkombëtar, pasi akuzohet se është i përfshirë në një skem borxhesh dhe mashtrimesh. Pas këtyre problemeve, Elton Radovani u aratis nga Shkodra së bashku me vëllain e tij. Ka qenë babai i tyre, ish prefekti Paulin Radovani, i cili ka treguar në polici emrat e personave të cilët kërcënonin atë dhe bashkëshorten për borxhet që kishin 2 djemtë e tij. Pas denoncimit, policia arrestoi në mars të këtij viti në kuadër të operacionit Maranaj 12 persona, mes të cilëve kancelarin e gjykatës së Shkodrës, si dhe ish drejtorin e patentave në këtë qytet. Mbi ta nisi hetimi për akuzat pastrim të produkteve të veprës penale, ushtrim aktiviteti financiar të palicencuar, shpërdorim detyre, prodhim dhe mbajtje pa leje e armëve luftarake. Të gjithë të prangosurit treguan në polici se i kanë dhënë borxh djemve të ish prefektit, shuma të konsiderueshme, ndërkohë policia vuri në mbrojtje Paulin Radovanin. Mendohet se borxhi i djemve të tij është mbi 10 milion euro. Borxhi tatimor ka arritur në 1 miliard dhe 77 milion dollar vitin që shkoi, ndërsa afro gjysma e tij zotrohet nga 50 kompani të mëdha. Kontrolli i lartë i shtetit thotë se rritja e tij vjen si pasojë e moskryrjes së pagesave nga tatimpaguesit. Vlera e borxhit që bizneset kanë ndaj administratës tatimore ka arritur në 1 miliard dhe 77 milion dollar në fund të vitit që shkoi, duke u rritur me 120 milion dollar nga 2017. Një raport auditimi i kontrollit të lartë të shtetit ka evidentuar se afërsisht gjysmën e kësaj vlere e sotorojnë 50 subjekte të mëdha, shumica prej të cilave kanë konvertuar statusin në pasiv, duke e vështirësuar më shumë mbledhjen e detyrimeve. Por shifra më shqetësuese për kontrollin e lartë të shtetit lidhet me krijimin e detyrimeve të reja, ku vetëm në 2018 borxhi i ri arriti në 287 milion dollar. Faktorët që kanë ndikuar në rritjen e borxhit për vitin 2018 janë shtesat e borxhit të cilat vijnë nga vlerësimet dhe rivlerësimet e administratës tatimore, moskryerja e pagesave nga tatimpaguesit dhe mosmarrja e masave shtrënguese nga administrata tatimore.
Në total janë rreth 145.000 subjekte që rezultojnë me detyrime të papaguara, shumica të cilave janë në zërin e tatimit mbi vlerën e shtuar dhe tatimit mbi fitimin, ndërsa konstatohen pashtu edhe detyrime të konsiderueshme në zërin e sigurimeve shoqërore, ku shumë kompani nuk kanë nderdhur kontributet për punonjësit. Më të rregullt rezultojnë individët, të ardhurat personale zën vetëm 1% të borxhit në tatime. Borxhi tatimor ka qenë gjithmonë një shqetësim për të gjitha qeveritë, por edhe për institucionet ndërkombëtare që kanë asistuar vendin. Në rastet e rritjes së tij, qeveritë kanë iniciuar nisma për faljen e tyre, të cilat janë kritikuar dhe nga organizmat ndërkombëtar. Si efekt i ligjit të faljes, borxhi tatimor ul me 35% në 2017, ndërsa një vit më pas ai është rritur në të njëjtat nivele. Është shelur sot viti i ri akademik. Kryeministri Edi Rama ishte në Fakultetin e Mjekësisë ku tha se gjendja në arsimin e lartë sot është më mirë se më parë, ndërkohë që ka njoftuar dhe hapjen e spitalit të ri të kirurgjisë. Çelja vitit të ri akademik 2019-2020 e gjeti kryeministrin Edi Rama në Universitetin e Mjekësisë. Kreu i qeverisë theksoi se përmirësimi i kushteve të studentëve është në fokus të reformave. Sot ne mund të themi se universiteti është në një gjendje më të mirë se që ishte dje. Natyrisht që duhet ende shumë përpjekje për bashkët për ta bërë atë edhe shumë më të mirë se kaq, por studentët që nisin sot vitin kanë në dispozicion kushte më të mira se sa studentët që e mbyllën këtë vit shkollën. Kryeministri Rama bëri me dije se së shpejti do të ndërtohet spitali i ri i kirurgjisë. Së shpejti do të çelet dhe spitali i ri modern i kirurgjisë, ku një komponent i rëndësishëm është edhe komponenti i ndërveprimit me universitetin. Jam shumë i bindur se ai spital do të vendosi një standard të ri në shërbimin tonë kombëtar shëndetësor. Rama siguroi studentët ekselent për një rrugë të drejtë për drejtë dhe pa filtra mes tyre dhe tregut të punës. Ndërsa në qytetin studenti janë rikonstruktuar edhe 2 godina të tjera, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Velia tha se së shpejti rinis shpërndarja e kartave të studentit. Studentët që janë akomoduar në godinat 24-25 në qytetin studenti, këtë vit do të kenë kushte më të mira jetese. Bashkia e Tiranës ka përfunduar rikonstruksionin e plotë të tyre, ndërsa po punohet në 2 godina të tjera. Erdhi ajo kohë e vitit ku duhet i themi mirë se erdhën në Tiranë, gjithë studentëve. Sot që hapim një konvikt të ri vajzash të rikonstruktuar, ju themi shumë suksese, mirë se erdhën në shtëpinë e dytë. Velia e konsideroi përmirësimin e kushteve në konvikte, premtim të mbajtur nga ai dhe kryeministri Rama për studentët në vijim të plotësimit të pikave të paktit për universitetin. Ta u rikthyen në studime dhe dolën shkëlqyer, kurse ne u rikthyem punë, prodhuam kartën e studentit, e cila duke filluar nga kjo javë do të vazhdojë të shpërndahet në të gjitha fakultetet e Tiranës dhe shumë shpejt do të fillojmë edhe në fakultetet private, që edhe studentët në universitetet private të përfitojnë nga lehtësirat, përfitojnë nga aboneja dhe nga gjithë kursimet e tjera që vinë prej kartës. Godinat numër 24 dhe 25 janë ndërtuar që në vitet 1990. Në ditën e parë të vitit të ri akademik, një grup studentësh kanë protestuar përpara Ministrisë së Arsimit. Ata kanë kërkuar shfuqizim të ligjit të arsimit të lartë dhe gjithashtu zërim të tarifave në universitetet publike. Teksa mira studentë ju janë drejtuar auditorëve për të nisur vitin e ri akademik, një grup studentësh pjesë e lëvizjes për universitetin i janë rikthyer protestave. Të rinjt protestuan përpara derës së Ministrisë së Arsimit. Ata kërkuan sërish shfuqizim të ligjit për arsimin e lartë dhe tarif zero shkollimi në universitetet publike. Tarifat e bachelorit janë ullur vetëm për një pjesë gjithnjë më të vogël studentësh. Tarifat e masterit nuk janë ullur pothuajse për asnjë student dhe vijojnë të mbeten nga më të lartat në Europë. Ne do të vazhdojmë betejën. Jemi në vitin e 6 të saj dhe nuk do të ndalemi derisa të përmbyset ligji, tarifat, abuzimi. Ata paralajmëruan se do të vazhdojnë protestat deri në plotësimin e të gjitha kërkesave të tyre, të parashtruara më herët në protestat masive që nisën në dhjetorin e shkuar. Në 6 bashki të vendit do të investohet për trajtimin e integruar të mbetjeve. Ky projekt mbështetet nga ambasada gjermane, e cila ka investuar 4.5 milion euro. 4.500.000 euro do të investohen nga qeveria gjermane për grumbullimin dhe trajtimin e mbetjeve në bashkitë e Himarës,
Broskovecit, Peqinit, Rogozhinës, Sarandës dhe Cërikut. Marrëveshja për financimin e këtij projekti u firmos mes Ministrit të Mjedisit dhe Turizmit Blendi Klosi dhe ambasadorit gjerman. Kemi nevojë që të mbyllim vend depozitimet ilegale dhe të shndrojmë ato në parqe publike për qytetet. Kemi shumë nevojë të marrim asistencë teknike se si do trajtohen kostot dhe tarifat e menaxhimit të këtij fenomeni. Ambasadori gjerman vuri në dukje se trajtimi i mbetjeve me standarde është detyrim për anëtarësimin në Bashkimin Europian. Ekspertët kanë formuluar sfida madhore për qeverinë shqiptare, por edhe për sipërmarrësit dhe qytetarët. Diskordanca me standardeve të Bashkimit Europian dhe status quo-s shqiptare vazhdon të jetë e madhe. Kjo sfidë mund të përballohet me sukses vetëm nëse qeveria bëhet bashkë me qytetarët e angazhuar. Qeset plastike konsiderohen ndotësit kryesor, ndaj edhe synimi i Ministrisë së Mjedisit është që nga 1 qershori i vitit 2020, Shqipëria të bëhet vendi i parë në Europë pa qese plastike. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka thirrur kreun e KQZ-s dhe kryeprokurorin në lidhje me hetimin që po kryhet për helmimin me zarfet e ardhura me vota nga Serbia. Mësohet se ekzaminimi do të bëhet nga ekspert ndërkombëtar. Ndjekim Blerta Dalloshi Berishën. Presidenti Hashim Thaçi ka pritur në takim kryetaren e KQZ-s, kreun e AKI-s dhe kryeprokurorin e shtetit, nga të cilët është njoftuar për procesin e hetimeve pas dyshimeve se zarfet e ardhura nga Serbia përmbajnë një materie helmuese. Ekzaminimet e zarfeve do të bëhen bashkë me ekspert ndërkombëtar. KQZ-ja ka vendosur që të mos merret me numërimin e votave të ardhura nga Serbia deri në përfundim të hetimeve dhe pastaj do të dalin me një vendim. Nga klinika infektive në SHKUPI bëjnë me dije se rezultatet e analizave të helmuarve do të dalin pas 48 orësh, ndërsa 11 persona kanë kërkuar ndihmë mjekësore në këtë klinik në mesin e tyre 2-7 Por juristi Vigan Qorolli e ka quajtur antikushtetuese dhe antiligjore mënyrën se si votat janë sjell përmes zyrës ndërlidhëse të Serbisë në Kosovë e jo me postë sikurse ka ndodhur me shqiptarët e diasporës. Përfaqësia diplomatike serbe në Prishtinë i ka marrë ato vota dhe i ka sjell në Prishtinë në mënyrë të paautorizuar. Mos them të kundërligjshme, për çka prokuroria e shtetit duhet të hapë një procedent penal. Gjatë procesit të numërimit të votave të ardhura nga Serbia, komisionerët e KQZ-s kanë pasur reaksione alergjike dhe është ndërprer procesi i numërimit të votave. Blerta Dalloshi Berisha, TVKlan Prishtinë. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ndërkohë e ka konsideruar sajes helmimin e numëruesve të votave të ardhura nga Serbia. Ai thotë se gjithçka është bërë për të manipuluar votat e listës serbe. Ndjekim Idroseferi nga Beogradi. Serbia i quan shpikje helmimet në Prishtinë. Kjo ka alarmuar politikën në kryeqytetin serb. Zyrtarët serb thonë se shqiptarët duan të manipulojnë votat, pasi duan ta eliminojnë listën serbe. Një katastrofe ka quajtur Vučić këtë ngjarje, duke apeluar për kujdes tek ndërkombëtarët. Ne kemi lutur partnerët tanë ndërkombëtar që edhe ata të bëhen njerëzishëm bashkë me shqiptarët që të mos i ndihmojnë në këto qëllime të sëmura, pasi në të kundërtën kanë frikë që po i afrohemi një katastrofe. Vučić ka pyetur se si ka mundësi që vetëm shqiptarët dhe jo vëzhguesit serb janë helmuar me votat nga Serbia, siç ka thënë ai, kjo ngjarje ka një prapavi politike dhe asgjë tjetër. Kanë shpikur një rrëfim për helmim me zarfe nga Serbia. Kanë thënë se antarët e Komisionit Qendror janë helmuar, por jo edhe antarët serb. Unë vetëm mund të them që kjo mund të lërë pasoja katastrofike në marrëdhëniet serbo-shqiptare. Reagimet kanë ardhur edhe nga zyra për Kosovën, disa ministra dhe lista serbës që kanë qenë një zërit që këto vota mund të mos kenë më vlerë pasi kanë frikë nga përmbytja e rezultatit në favor të serbëve të tjerë që nuk arritën të futen në kuvend dhe nuk kanë mbështetjen e shtetit serb. Idroseferi, TVKlan Beograd.
Forcat kurde kanë bërë aleancë me forcat e ushtrisë së presidentit sirian Bashar al-Assad në përballjen e tyre kundër ushtrisë turke. Por kjo aleancë pritet që të shkaktoj përplasje mes presidentit rus Vladimir Putin dhe atij turk Recep Tayyip Erdogan. Banorët e Asakas në rajonet kurde në veri të Sirisë, rikthimin e ushtrisë së presidentit Bashar al-Assad e pritën me festime. Në veri të Sirisë, tashmë ushtria turke do të ketë përballë të siriane të presidentit Bashar al-Assad. Të braktisur nga amerikanët, grupet e militantëve kurd lidhen marrëveshje me Damaskun, që lejon ushtrinë siriane të rikthehet në rajonet në verilindje të Sirisë, aty ku këmbë atyre nuk shkelte prej 2014-s, kur territorat kurde ranë në duart e shtetit islamik. Sulmi turk kundër militantëve kurd vijon i ashpër. Të xhirimet tregojnë momentet e bombardimeve të ushtrisë turke në qytetin e Ras al-Ainit. Sulmi i ka marrë jetën 14 personave, ku krahas militantëve kurd humbën jetën edhe 5 civilë të pafajshëm dhe u plagosën 10 të tjerë. Presidenti amerikan Donald Trump ka paralajmëruar sanksionet ashpra ekonomike kundër Ankaras për sulmin ndaj kurdëve. Megjithatë, ai nënshkroi së fundi edhe tërheqjen e 1000 trupave amerikane të mbetura në veri të Sirisë. Analistët parashikojnë që sulmi turk në Siri të krijojë një çarje në marrëdhëniet e ngrohura së fundi mes Erdoganit dhe Putinit, pasi Kremlini mund të vazhdojë të ndihmojë ushtrinë e aleatit përhershëm Bashar al-Assad në betejën për të mbrojtur kurdët. Mbretëresha Elizabeta II ka parashtruar në parlament planin e ri të qeverisë britanike për daljen nga Unioni përpara datës 31 tetor. Analistët ndërkohë thonë se kryeministri i vendit Boris Johnson kishte për qëllim që të bllokonte parlamentin deri në mbajtjen e këtij fjalimi, por nuk i arriti dot. Me karrocë me kal, siç e do tradita, Elizabeta II e Britanisë së Madhe mbriti në parlament në 11:30 me orën lokale për të parashtruar në nisje të sesionit të ri parlamentar planin e qeverisë së Boris Johnsonit. Përpara kryeministrit, kreu të dhomës së ulët, opozitës dhe 650 deputetëve të pranishëm në sallë, monarkja 93 vjeçare theksoi se prioriteti i qeverisë është dalja nga Bashkimi Europian brenda 31 tetorit, afatit përfundimtar të përcaktuar nga Brukseli. Prioriteti qeverisime ka qenë gjithmonë të garantoj daljen e Britanisë së Madhe nga Bashkimi Europian më 31 tetor. Qeveria ime ka për qëllim të punoj për një partneritet të ri me Bashkimin Europian, bazuar në tregtinë e lirë dhe bashkëpunimin miqësor, duke shfrytëzuar mundësitë e reja që krijohen pas daljes nga Bashkimi Europian. Gjithsesi, analistët thonë se qëllimi i vërtet që Johnson kërkoi fjalimin e mbretëreshës nuk ishte thjesht shpallja e agjendës së re qeverisëse, e i synonte bllokimin e përpjekjeve të opozitës në parlament për të miratuar ligje që shtyjnë afatin e Brexitit ose pengojnë daljen pa marrëveshje. Në këtë përpjekje ai dështoi sepse opozita i shndërroi këto në ligje, pasi parlamenti u rikthye punës me vendim të Gjykatës Supreme përpara afatit të përcaktuar. Java e modës në San Paulo të Brazilit është dominuar nga mesazhet sensibilizuese, nuk janë lënë jashtëvëmendjes zjarret në Amazon, por edhe ekonomia në rënje. Kjo nuk është një protest, por java e modës në San Paulo të Brazilit. Pankartat e këtyre modeleve nuk kanë mesazhe mode, por politike. Situata e vështirë në vend, si zjarret masive, ekonomia në rënje apo edhe presidenti i debatuar i krahut të djathtë Bolsonaro kanë frymëzuar ose detyruar krijuesit të modës të mbajnë një qëndrim, duke politizuar kështu edicionin e 47 të javës së modës në San Paulo. Tonet politike sigurisht që ishin ndërthurur me stil, ngjyra vjeshte dhe ekstravagancë. Përveç stilistët, aktivizmi në pasarele bën modën më të prekshme, të hapur ndaj të ndryshmes dhe më demokratike. Dhe këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që na ndoqët.